Mirë se vini në program, ora tani është 8:09 minuta dhe un kam kënaqësinë që sot në Wake Up do t'i prezantojmë me një çift zviceran të shekullit kaluar, me një punë të jashtëzakonshme, një personazh i cili un nuk e njeh fare, nuk e di se kush ishte, por që ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm për Shqipërinë dhe shqiptarët përmes punës së tij, një humanist, një intelektual, një antropolog i shquar, një shkencëtar, një njeri bashkë me të shoqen që çudi e madhe ishte që aq pak njerëz e njihnin në vendin tonë. Eugene Pitard dhe e shoqja e tij Helen ishin në Shqipëri për herë të parë në vitin 1910. Dhe që atëherë ata janë kthyer e rikthyer vazhdimisht në vendin tonë me ca kontribute të jashtëzakonshme, ndër të cilat themelimi i kryqit të kuq shqiptar, shpërndarja e grurit kur veriu i Shqipërisë ishte duke përjetuar një krizë urie të jashtëzakonshme dhe duke mbrojtur Shqipërinë në lidhjen e kombeve nga coptimi që e kërcënonte atë. Dhe për të folur për këtë histori të mrekullueshme, këtë pasion, këtë dashuri të këtij zvicerani për Shqipërinë, ne kemi kënaqësinë që të mirpresim sot në studio Ruth Huber, e cila është ambasadorja e Zvicrës në Shqipëri, e gjithashtu zotin Kudret Isaj, autorin e librit Udhëtimi i Mbram i Helen dhe Eugene Pitard në Shqipëri, dhe një histori tani që rizbulohet në një formë të një personazhi, të dy personazheve duhet të them, me kaq shumë kontribute për vendin tonë. Mirëmëngjes që të dyve, shkënaqësi që ju kemi. Mirë se keni ardhur. Mirëmëngjes. Tani, zoja ambasadore, doja t'ju drejtohesha fillimisht ju edhe t'ju lija të na flisnin mbi rëndësinë e asaj që puna e Eugene Pitard dhe Helenës përfaqësojnë. Tregon rrënjët e një miqësie të thellë midis dy vendeve tona. Po çfarë është për ju e përmbledhur puna e Eugene Pitard? First of all, thank you really for having me on the program. And for us at the Swiss Embassy, ne në ambasadën zviceran, është një mundësi e shkëlqyer që ta rizbulojmë këtë personalitet e Eugene Pitard dhe bashkëshorten e tij. Ne kemi marrëdhënie të forta dy palëshe midis dy vendeve tona. Ne kemi kontribuar në shumë mënyra dhe tani kemi zbuluar që 100 vite më parë kishim një çift zviceran që ka dhënë kontribut në kaq mënyra në Shqipëri në marrëdhëniet tona. Dy palëshe, është jashtëzakonisht e krenueshme për ne, më bën të gëzuar, sepse ne tani mundemi të tregojmë këtë lidhje historike që është pikërisht logoja e kësaj fushate që po organizojmë në aktivitete të ndryshme për ta bërë këtë kontribut më të mirë njohur. Trashëgimin historike midis Zvicrës edhe Shqipërisë, pikërisht kjo është puna e çiftit zviceran, është një fakt gur themeli për marrëdhëniet tona dy palëshe. Zoti Isaj, ju jeni dhe autori këtij libri, por fillimisht si jeni njohur vetë ju me personazhin tashmë të njohur Eugene Pitard? Kanë kaluar shumë vite, por duhet të them që në vitin 1989 kam shkuar në zyrën e profesor Alex Budës dhe kemi zhvilluar një bisedë në lidhje me albanologjinë. Në atë kohë unë punoja si kryetar i Revistës Shkenca dhe Jeta dhe her pas here shkoja në Akademinë e Shkencave. E pyeta profesorin e nderuar që pasi kishim punuar me profesorin Xhevatlloshin në lidhje me Djedurhamin, ishim duke botuar, duke përgatitur të materialet për librin Brenga Ballkanit dhe vepra të tjera për Shqipërinë shqiptare që doli në janar të vitit 1991. I kërkova profesorit dhe pyeta, ju luta, i thash, të më këshilloni një që të merrem me një temë tjetër, se kjo puna me Djedurhamin tani ka marrë udhën e saj. Dhe ai më tha që të këshilloj që të merresh të studiosh për dy zviceran, një çift zviceran që ka ardhur në Shqipëri në vitin 1921, kanë bërë studime, kanë udhëtuar në veri, në jug të Shqipërisë, në kushte të vështira, me kuaj, në kamp, në male, kanë shkuar, janë gjetur në malin e Tomorrit, janë takuar me Bektashit, i kanë pritur, kanë ngrënë drekë e darkë me ta, dhe është një histori tepër e veçantë, më tha, po nuk është marrë njëri me këtë punë, dhe do këshilloj që të fillosh kërkimet edhe në lidhje me këtë çift zviceran, Eugene Pitard dhe Helen Pitard. Dhe kështu nisi. Zoti Isaj, po meqense po flasim për edhe për kushtet e vështira në të cilat ato kanë ardhur, po duket një pasion dhe një dëshirë shumë e madhe për të qenë jo vetëm në Ballkan, po konkretisht në Shqipëri e këtij çifti zviceran. Cilat mendoni se ishin motivet e tyre për ta studiuar Shqipërinë dhe shqiptarët?
Fillimisht, domethënë duhet të theksoj që në vitin 1921 kur kanë ardhur ata në Shqipëri, kanë ardhur në muajin gusht dhe kanë udhëtuar nëpër Shqipëri, kanë qëndruar 3 muaj deri në muajin tetor. Domethënë fillimisht në atë kohë profesor Zhembitar ishte konsul i përgjithshëm i Shqipërisë në Gjenevë. Dhe atë, do të thotë, përpos detyrës që kishte marrë përsipër nga shteti shqiptar, ai ishte antropolog, ishte prehistorian dhe i interesonte ardhmja, historia e vjetër e Shqipërisë, traditat, kultura, takimet me njerëzit. Kështu që është e shtyu antropologjia dhe për këtë shkak bëri kërkimet e tij në presp që dhe bëri zbulimin e periudhës së neolitit. Ky është zbuluesi i atij, po themi, siti arkeologjik që sot është atje shpella e Trenit, ku ka pasur po themi banor që në prehistori, do në një farë mënyrë edhe fillues i arkeologjisë në Shqipëri, i gërmimeve arkeologjike. Po, profesor Pitar është i person, është ka zbuluar domthonë periudhën e neolitit në Shqipëri, por duhet theksoj këtu që un kam hasur duke kalon nëpër duar mirëfaqe dokumentash, mirëfaqe gazeta, shtypin zviceran, francez, gjatë 15 vjetëve që kam punuar për Zhem Pitarin në Gjenevë. Kam hasur edhe një artikull të një autori italian, i cili shkruante në një gazetë të kohës në vitet 24-25, sikur ai kishte bërë zbulimin e neolitit në Shqipëri, ndërkohë që nuk ishte vërtet, dhe një gazetë e Gjenevës, Journal de Genève, bën për këtë shtrimin, thotë se kjo nuk është vërtet. I pari që personi që ka zbuluar është profesori Zhem Pitar, që ka qenë në Shqipëri në këtë datë, në këtë kohë, e ka dhënë të gjitha dhënat e nevojshme në lidhje me këtë çështje. U qenë pritar, ndër të tjera, kjo është rëndësishme, sepse vjen një periudhë kohë mbas luftës parë botërore, ose gjatë luftës parë botërore, viti 1914, edhe është koha kur, edhe pse është shpallur pavarësia në 1912, Shqipëria tentohet të ndahet, të coptohet midis fqinjve të vet, dhe ka gjithandaj që duan marrin këtë pjesë atë pjesë, dhe në këtë kohë Zhem Pitar jep një kontribut të jashtëzakonshëm edhe në lidhjen e kombeve, duke shkruar, duke shkuar dhe duke folur si një avokat i Shqipërisë, një kontribut që bashme të tjerë e bëri që Shqipëria të jetë sot. Domethënë në një formë apo në një tjetër, ne duhet të kuptojmë që mund mos ishim duke folur fare shqip sot, mund mos kishim atë dhe nëse këta burra, ky intelektual evropian edhe të tjerë, nuk do të kishin marrë këtë dëshirë, këtë zjarr për ta mbrojtur Shqipërinë. Po doja ta pyesja ambasadorin për këtë, se si e shpjegon këtë dëshirë të zviceranëve të asaj kohës, dhe duhet thënë ky ishte një intelektual jo vetëm në Shqipëri, po edhe në Gjenevë, që thoshin jo, Shqipëria duhet të jetë, shqiptarët duhet të kenë vendin e tyre. Yeah, it really seems from what we read and nga ato që lexojmë edhe mësojmë rreth këtij personaliteti dhe bashkëshortes së tij, e cila ka luajtur një rol paqë të rëndësishëm. Por erdhën së pari në Shqipëri në vitin 1910, ata ranë dashuri me vendin, me banorët. Dhe këtë shohim shumë pasion, shumë dashuri për vendin, në mënyrën se si shpreheshin, si shkruanin. Pra, shikojmë një angazhim dhe një zotim personal nga ani e Eugen Pitar kur u kthye në Zvicër, edhe tregoi një interes kaq të thellë për vendin. Ai u bë si avokat i vendit i Shqipërisë në Zvicër, edhe në kohë shumë delikate politike ai luajti një rol shumë të rëndësishëm për të luftuar për të drejtat dhe sovranitetin e vendit, dhe gjithashtu ishte antar i delegacionit në konferencën e paqes në Paris pas luftës së parë botërore, dhe luajti një rol kyç aty që Shqipëria u bë antare e lidhjes së kombeve. Ai luajti një rol të rëndësishëm edhe në fushën politike si diplomat, jo vetëm si arkeolog apo si etnograf. Kemi parë fotografitë, kemi parë shkrimet e tij. Ai ishte aq i gjithanshëm si akademik dhe si shkencëtar, por kontributi i tij politik mendoj se nuk duhet ta nashkalojmë. Dhe fotografitë në fakt janë një dëshmi e rëndësishme dhe janë bashkangjitur këtij libri. Do doja ta pyesja zotin Isaj, ky është një libër voluminoz, jo vetëm për shkak të numrit të faqeve, po edhe për nga rëndësia. Sa e vështirë ka qenë për ju dhe sa kohë ju është dashur që ta studionit, Eugene?
Tani un kërkimet e para në lidhje me zhvillimtarin kanë filluar në vitin 2006, 2005, 2006 në Gjenevë. Se para se të vijë në Gjenevë kam qenë kam banuar në një qytet të Zvicrës. 2005-2006. Po, 2005-2006. Dhe domethën fillova takimet e para me bëra takim me nipin e zhvillimtarit, Jean-Claude Pitar. Dhe domethën ishte gazetar në gazetën Tribune de Genève. I shkoj pa marr telefon, pa bërë asnjë rendezvous, edhe shkoj tek hyrja e redaksisë së gazetës, dhe i them atë personin që ishte aty, i thash që duhet takoj me Jean-Claude Pitarin. Tha, keni lënë takim, tha me të? Thash, jo, s'ka lënë takim. Po tha, pa takim, tha, barën do nuk është mundur. Nuk është mundur. I thash, mjafton t'i thoni që është një gazetar nga Shqipëria që dëshiron të shkruaj një libër për Jean Pitarin. Ka që thash. Dhe... Kaq mjaftoj. Mbas 2 minutash ai zbriti poshtë. Dhe tha, erën me mua, tha, në zyrën time. Edhe fillova të ti flas, ti shpjegoj idetë mia, se unë ishin ide krejt fillestare, se unë aty në atë moment as nuk e imagjinoja volumin e madh të punës që do të bëja. Por ai ka qenë kontakti i parë. Gjatë rrugës si u pasurua? Po, u pasurua pastaj, ai më lidhi pastaj me Claire Pitar, të motrën e tij, dhe familjare, dhe kështu nisi, domethënë, nisa kërkimet në arkivat dhe në bibliotekat e Gjenevës, Lozanës, Zyriut e Bernës. Pra gati 20 vite. Po, jeni marrë për këtë lëvizje, mund të marrim për bazë vitin 2007, 15 vjet janë gati. Okej. Okay. Unë do doja në fakt të pyesja dhe zonjën ambasadore, jam kurioze të di në gjithë këtë kornizën e gjerë dhe në të gjithë këtë rrugtim të Eugen dhe të bashkëshortes së tij, çfarë ju ka impresionuar më së shumti? Dhe jo vetëm për studimet që ata kanë bërë, por edhe për shqiptarët vet. I think first of all, this personal commitment and love they felt for the dashuria personale që ndjenin për vendin, edhe për banorët e tij, interesi që kishin të njeheshin me njerëzit, të takoheshin me njerëzit në situata të ndryshme, edhe të udhtonin në kushte të vështira, apo të shikonin fotografitë, nuk ishte e thjeshtë të udhtonin. Edhe gruaja Helen Pitar ndiqte gjithmonë të shoqin, edhe e mbështeste, nuk ishte aty si një ndjekse e thjeshtë, edhe ajo shkruante libra. Pra luajti një rol shumë të rëndësishëm, kishe jetën e saj profesionale dhe mendoj se kjo është shumë e rëndësishme. Nga ajo që lexova në libër, ishte një çift shumë modern dhe kjo më impresionoi shumë sepse po flasim për një periudhë para 100 vjetësh dhe të shikosh që ajo kishte jetën e saj profesionale dhe njëkohësisht e mbështeste ishte diçka jashtëzakonshme, por zotimi, angazhimi ndaj vendit, ndaj udhëtimit, ndaj njohjes së shqiptarëve dhe mbështetjes së shqiptarëve në faza të ndryshme të historisë, aso kohë ishte diçka shumë e madhe dhe u kthye në Shqipëri pas disa vitesh me ndihma humanitare për shkak të situatës aso kohë. Dhe Helen Pitar ishte infermiere me profesion, çka do të thotë që luajte një rol shumë të rëndësishëm në organizimin e shpërndarjes së ndihmës humanitare. Ajo që është gjithashtu e rëndësishme është që përmes shënimeve të saj, ajo mbante shënime vazhdimisht dhe bashkë me të shoqin, ata në një farë mënyrë dokumentuan historinë e Shqipërisë, na ndihmojnë sot që të njohim historinë e gjyshërve gjyshërve tan përmes punës së tyre. Ndryshe sa gjëra do të ishin harruar. Fjala vjen, edhe kjo më ka bërë shumë përshtypje gjithashtu, ishte kriza e uris, për cilën këtu flitet pak, është diçka që historia ka mbuluar, por në cili ishte viti 1924, pra kishte edhe revolucionin qeshorit, për shkak të thatësirës se një vit më parë veriu i Shqipërisë mbetet pa bukë. Edhe flasim për një situatë dramatike për rreth 250.000 njerëz që nuk kanë çfarë të hanë. Dhe Eugen Pitar hidhet, siguron misër, e sjell në portin e Shëngjinit përmes lidhjes së kombeve dhe e shpërndan personal. Na fut pak në këtë historinë se sa njerëz shpëtuan nga vdekja nga uria në veriun e Shqipërisë. Tani në janar të vitit 1924, por që nga dhjetori i 23-shit, në Shqipërinë e veriut kishte plasur një zi e bukës, ishte edhe njerëz vdistin nga uria.
Tani, për hir të vërtetës duhem përmendur, janë tre personazhe shumë të rëndësishme dhe shumë të njohura. Është Edith Durham, është Elizabeth Carnavon dhe Eugène Pitard. Këta të tre u mblodhën bashkë dhe i bën thirrje dhe bën presion lidhës kombëve dhe komitetit ndërkombëtar të Krujit Kuq për situatën dhe krizën e rëndë që ishte në Shqipëri. Dhe në saj të luftës që bën ata, të përpjekjeve që bën të tre ata, u arrit që në mars të vitit 1994 lidhja kombëve emëroi Eugène Pitardin, të deleguarin e saj në lidhës kombëve në Shqipëri. Eugène Pitard u nis në mbritjen e Shqipërisë në 2 prill të vitit 1994, takoi me kryeministin e vendit dhe ministrat e qeverisë, deputet parlamentit, dhe ata i thanë të qëndronte sa ditë, të pushonte në Tiranë, i dhanë një vilë në dispozicion në Tiranë. Ai tha, unë s'kam ardhur, tha, për të qëndruar në vilë, tha, unë do të nisem direkt në Shkodër, aty ku është dhe kriza, aty ishte kriza, po. Ku ishte kriza, dhe kështu ai me të shkuar në Shkodër, punë e parë që bëri, sepse ishte dieni që Shkodra kishte 6 konsulata të huaja, bëri një krijoi një shtab me konsulatat e me konsulët e huaj që ishin të akredituar në Shkodër, me kryetarin e bashkisë së Shkodrës Mojsa Jukun dhe prefektin e Shkodrës, dhe bëri një plan operacional se si do shpërndat misri banorëve që ishin banorëve të skamur. Dhe këtë në Shkodër në vitin është vërtet interesante kjo, dhe që të pohohet që në Shkodër në atë kohë, në vitin 1924, kishte një hotel që quhet Hotel Europa. Dhe kur e mendojmë sot, ky emër i bukur që Shqipëria aspiron që në vitin 1924 ka qenë një hotel me këtë emër në Shkodër. Eksaktësisht 100 vjet më parë. Po, 100 vjet më parë. Dhe kështu nisi të shpëndaj, domethënë në bazë të listave që kishte bërë Bashkia e Shkodrës dhe e Lezhës, ndihmat dhe ministrin e banorëve të skamur. Po ka patur shumë raste që Eugène Pitard me Helenën janë gjetur në malet me borë, kanë shkuar vetë në malësitë e Shkodrës dhe kanë shpërndar magje, madje kanë shpërndar misër dhe kanë hyrë në shtëpitë e grave malësore për të parë në magje a ka bukë për fëmijët për ditën e nesërme. Ishin njerëz kaq të ngrohtë, kaq të prekur nga dhimbja e madhe që po përjetonin këta njerëz. Dhe kështu që ky operacion pastaj i lidhjes kombëve, Eugène Pitard u desh që në fund të muajit prill duhet të kthehen në Gjenevë për shkak se kishin ftuar të bëjnë një raport në Asamblenë e Lidhjes së Kombëve në Gjenevë. Ai bëri këtë raport dhe pastaj dy delegatë të Komitetit Ndërkombëtar të Krujit Kuq, Henri Cuenon dhe Raymond Stemmer, shkuan në Shkodër, shkuan në Shqipëri dhe përfunduan misionin e humanitar të shpëtimit nga Uria. Nisin në muajin mars, përfundojnë në muajin gusht, janë 6 muaj, dhe në fund ministri i jashtëm i Shqipërisë Suleiman Delvina, në muajin korrik, 22 korrik, i ka dërguar një telegram lidhjes së kombëve duke falendëruar në emër të qeverisë shqiptare dhe popullit shqiptar. Dhe kuptojmë në fakt se sa e varfër pas ka qenë Shqipëria, por ka patur afër edhe njerëz të mirë që kanë dhënë kontributin e tyre. Dhe doja të pyesja zonjën ambasadore, këtë realitet që Eugène e ka pasqyruar në librin e tij të kësaj Shqipërisë së varfër, e gjejmë të reflektuar diku sot? Mendoj se ka qenë situata aso kohë, dhe për fat të mirë, Shqipëria ka ndryshuar shumë, edhe këtë shikojmë edhe përmes fotografive. Pra ndaj këtë fotografi duhet që të bëhen të njohura për publikun, dhe pikërisht pjesë të fushatës sonë, kemi edhe shprehjen e situatës në mënyrë vizuale, por jo vetëm, në mënyrë që tregojmë se si jetonin njerëzit aso kohë dhe sa shumë ka ndryshuar vendi që atëherë, dhe prandaj mendoj se duhet të krijojmë një urë midis të shkuarës dhe të tashmes. Për të shtuar diçka këtu në lidhur me pyetjen e Nadës, është në libër ka ose në letrat e tij ka shumë letra. Ai përshkruan Gjirokastrën, përshkruan Tepelenën, përshkruan Tiranën,
edhe me shumë dashuri ai gjen bukuri edhe përmes asaj varfërie që ishte, po ai ata duhet të mbashkë me Helenën arrinin dallonin që këtu kishte një popull me një kulturë të vjetër, të lashtë. Përshkruan Tiranën dhe thotë në ato vargjet, këto shtëpitë e vjetra të Tiranës janë aq të bukura sa që po i rrafshuat nuk do t'ju ngrihen më kurrë. Ruajini ato. Sa e kemi ruajtur, por është akoma aktuale ajo pjesë. Po shikosh se me sa shumë ai e gjen të bukurën te Kalaja te Pelena, se gjen në qytetin Gjirokastër, thot një varg aty që thot e shikon qytetin kur ende njerëzit nuk kanë dalë, thua ka mundsi në këtë shkretë të tjerë jetojnë njerëz shkretë të tjerë gurësh, dhe pastaj qyteti gjallërohet kur gjithë dalin nga portat edhe duhen thënë edhe këto. Po shikoj edhe këtë foton që gjeta këtu në libër, nëse regjia më ndihmon. Sa i ka dhe atë pamin ati intelektualit, evropianit të asaj kohë, me atë mjekrin e madhe kur ishte me i vjetër edhe që e shikon, po edhe kur ka qenë djali i ri, më bëri përshtypje se sa i bukur ka qenë, si aktor filmash, simpatik, gjithashtu. Shumë simpatik. Edhe nuk do të vinin dakord goca. Jo, absolutisht shumë simpatik. Dhe ky vëmë në dyshim. Dhe ky ishte një njerëz i cili gjithë karakter. Edhe në e kam parë që ka pasur, domethënë duke qenë një antropolog edhe një arkeolog gjithashtu, me shumë kontribute intelektuale edhe në Zvicër, i botuar në Paris, domethënë ka shkruar libra jo vetëm për Shqipërinë. Shqipëria ka qenë vetëm një pjesë e jetës tij. Në luftën e parë botërore shkuan vullnetar për ndihmuar të lënduarit në Lyon të Francës, duke dhënë kontribut si infermiere. Zonja Lende, ti mendon, okay, ka njerëz cilët i kanë gjithë të mirat, janë zviceran të pasur, por nuk kanë zemrën e madhe, nuk i zë vendi, po, sepse duan që të shkojnë edhe të ndihmojnë aty ku ka nevojë njerëzimi. Në fund me dy fjalë, nëse më ndihmon pak. Ku drejt, lidhja me Di Frashin, me Fanolin, me Mosilin, me Suleiman Delvinën, siç përmendë, ai njihte intelektualët shqiptar të asaj kohe, të kësaj përpjekjeje për ta bërë Shqipërinë, edhe i mbështeste. Ezhën Bitarda ka qenë në vitin 1921 dhe 1924, domethënë sigurisht në 1910-ën po, ka qenë fillimisht, por në duke në Tiranë ai ka patur kontakte me të gjithë, duke folur me Zogun, me Di Frashurin, me Mitat Frashurin, shumë politikan, por e veçanta e tij është që duke qenë në Zvicër, duke qenë konsul i përgjithshëm i nderit i Shqipërisë në Gjenevë, ai ka patur letërkombime të pafund. Ai shkruante letra, i dërgonin letra ministri i arsimit, i dërgonte letër, e merrte telefon, i thoshte profesor, kemi nevojë për një mësues në Korçë, se nuk kemi, se mësuesi profesori francez është larguar pa gjurmë, edhe na duhet patjetër një profesor zviceran nga Gjenevë. I lutem ta gjeni, edhe ai vjen në kërkim, shkonte në Universitetin e Gjenevës, shkonte në Universitetin e Lozanës, në Kolegj, gjente, bonte me kontratë, gjithçka me kontratë të rregullt. Bonte kontratë, në firmosin kontratë. Në dërgonte mësues. A kanë bërë shqiptarët diçka për Eugjin, përveç këtij libri që kemi sot? Në lidhje me Ezhën Bitarin, nuk është marrë deri tani, dhe ka një duhet të shpjegoj një fenomen, domethënë një fenomen që në lidhje me Ezhën Bitarin dhe figura të tjera, që janë figura të shquara. Nëse do shkosh në Zvicër, në Gjenevë, do të pyesësh për Ezhën Bitarin. Mm-hmm. Gjeneratë të reja nuk kanë djeni, edhe ngren supet. Nëse do të ka një bust në djenin time. Atje ka një bust në Muzeun Etnografik të Gjenevës. Ka një edhe në Tiranë. Po. Edhe kështu që nëse ndërse në rradhët e historianëve, arkivistëve, në punonjësve të bibliotekave, ata e njohin. Tani këtu në Shqipëri nuk është bërë gjë, domethënë nuk mund të kritikojm askënd. Absolutisht. Por do të nuk e bëra pyetjen atë qëllim. Pse nuk është bërë deri më tani? Unë mund të thuaj vetëm këtë gjë që tani erdhi dita. Mm-hmm. Dhe duhet. Kaq dhe duhet. E do ta njohim, ndërsa kjo na duket sikur na jep edhe një lloj ngrohtësi ose raporti dhe më të afërt, qoftë edhe me Zvicrën, vetë na bashkon edhe më shumë, edhe pse ne kemi pafund shqiptar atje dhe mikpritja e tyre është e jashtëzakonshme. Ne bën të kuptojmë edhe më shumë. Shumë sukses edhe urime për librin. Një faleminderit. Faleminderit edhe ju, zonja ambasadore, që ishit këtu, edhe për misin zviceriane për Shqipërinë, që është një fenomen i prekshëm.